Është përmbyllur me sukses procesi i restaurimit dhe konservimit të ikonës Burimi i Jetëdhënës, një vepër me vlera të veçanta artistike e shpirtërore, me origjinë nga manastiri i Shën Pjetrit dhe Pavlit në fshatin Vithkuq të Bashkisë së Korçës. Kjo ikonë, pjesë e trashëgimisë sonë të çmuar kulturore, i përket shekullit të 18 dhe është vepër e autorit Konstantin Zografi. Është një ikonë e ikonostasit të kishës së Shën Pjetrit dhe Pavlit në Vithkuq, manastirit të Pjetrit dhe Pavlit, ikonostasis cilës ka qenë një nga më të bukurit në vendin tonë, ndodhet aktualisht në Muzeun Historik, dhe një pjesë e madhe e këtyre ikonave që dekoronin këtë ikonostas ruhen në Muzeun e Artit Mesjetar dhe janë të ekspozuara, një pjesë e vogël në Muzeun Historik në Tiranë. Kjo ikonë është pikturuar nga Konstantin Zografi në periudhën e pjekurisë të tij artistike rreth viteve 1762-63, ka përfunduar pikturimi i ikonave të mëdha të ikonostasit. Ikona kishte dëmtime të konsiderueshme dhe kërkonte një punë të gjatë restauruese, e cila zgjati më shumë se një vit. Kishte dëmtime që nga suporti nga paneli drujt në shtresat përgatitore dhe në piktur dhe vernik, i cili ishte i oksiduar, me depozitime papastërtishe, pra në gjithë elementet e veprës. Procesi i restaurimit u realizua në laboratorin e restaurimit pranë Muzeut Kombëtar të Artit Mesjetar, një qendër e specializuar që prej vitesh kontribon në ruajtjen dhe promovimin e thesareve të artit bizantin dhe pas bizantin në Shqipëri.